Dietat e parë zakonisht kanë qenë familja jeme, se unë kom punu motres, grus vllav, grave taxhe, edhe pse s'kom qenë frizer, unë kom fillu shumë e vogël, me flokë kom fillu, me thonë fëmijë. Klas parë, dy, tretë, kur kam marrë të rritë, kom ditë me bo gjithçka me flokë, nuk është që kam kry shkolla, kom një zanat as kurgjo, menoj se të punu, të pa e të bo, e kom fitu eksperiencen, edhe është një sen se unë e s'muj me mësu dikon, nëse mund pa marrë parasysh frizeri ma i mirë në botë ti je, edhe bën diçka se mu më kallë, unë s'muj me mësu që ata prej teje, e kom qashtu. Edhe në shkollë, kur jam konë se këna mësu çfarë do lande, mirë, nëse ma ka rrok, ma ka rrok. Diçka me mësu për mera, që edhe jep zërë, dikush me mësu landën që mësën, ashtu s'ko muj. Nxanësi mirë jam konë, nxanësi me pesë, krejt, po, që unë e vetë. Kaci është shumë kreativ, për që atë arsye nuk mundet në ashtë S'muj me mësu, s'muj as me përcjell, as nuk qyre, as... Po. Kur të shkojt ashtu si kliente, kur të shkojt e Kaci, i thom, Kaci po du që shtu me i bo flok, thot, okej, edhe ullë në janis. Thom, po mi qështu tash e shohim, tash e shohim. Po, qashtu. Më thonë, ja len kreativitetit vetë 100% edhe për që atë arsye është i veçantë. Po, Sa kom shku, do me thonë, Ka bo frizurat bukra. Po, këtu është, jo, ne veç shkoj me përshëndet, do me thonë, me pas pun diçka të sell, ma e kena qu naj artista, naj artista, dikon që kena pas nej videoklipa, diçka, thash, hajtë veç të shkoj të shoh dhe kacin, që në zyre, kur shkoj, një infuzion të marrë. As, kaca je smuta, nëse, jo për qef. Vitamin. Sa është qef, aj, os pas na kallëzu. Unë e kom zakonisht migrenën prej thmi, vuj shumë për migrene. Dhe klienti nuk bën me di që ty ato dhim kryta, i merë dy infuziona, e i marrë asi të vëgjë, shpejt. Po dhe shpejt ata për gjithë. Reklam ku i marrëm, edhe duna me marrë se espresso, e mu qu se klienti ka bo termin të te, edhe pa tjetër se dush me dalë me kry edhe se bëjt madhe. Amo kryt, po zakonisht shumë shpesh tham kur kom dikan për qef me ndrej, gjithë më tham, është mirë me konë se kur është të më dhim kryt, se ma keq. Jo, jam shumë i koncentrum, ma shumë i qëndeshme. Po, kur kom dhim se e harroj pak, kur bëj frizurë sen, e harroj që ato më dhim kryt. Edhe pse është vaki... Krytit? Po, që ajo e harroj pak a shumë, veç kur është të më dhim kryt, unë gjithmonë me i bo senet ma të mirat. Kur kom migrenë, në shumë e çuditshme, po, ajo është dhimta ma keqa në botë, veç kur se përjeton e dhe, po. Unë e kom prej thmi, kom pas fat me pas i kom nga nënës teme, e prej thmi, gjithmonë, i vogël, 2, 3 vjetë, 4 vjetë, më e mend të më dhim krytë të tukoj prej kres, edhe s'mu kanë dalë, na i herë rrallë, po pas kua e hum, po gjithmonë kur e kom migrenën, bëj mas miri. A pin kaci alkohol? Rrallë për mallë? Duhan jo? Ja, duhan jo, cigare jo. Më doken si lloj pune, edhe cigarja më doket si punë, se i shoh njerëz që punojnë me ta, cigaren e kanë i kap zemra me don me pi një me dhezë, e marr si punë. Edhe kafen nëse kisha pi, më doket si me pas obligim, e ki një punë, si punën që e bën, ti a ki punë që e bën, një më doket, kështu sa ma pak punë kom qef me pas, për me pas veç një. Qëta që e bëj, me bë që duhet. Ne, me bo mirë, po. Po, valla. Yllka, qysh pja del, oj motër. Po, një maqët jasëk. Po. Faleminderit shumë. Ason e s'moj kështu. Ason s'moj, valla në marova. Po ki nevoj për një kafe së jasëk mundësisht. Gjatë janë, ne mund është mu pështet edhe ma mrena. Jam i gjatë, i shkurt. Edhe ka një telefonon në shokë. Asë një të dhejtë se kom kalur. E keni ka një telefonon në shpo, dhurat. Ato bo, sa kanale. Apple ID me ato këtë.